Janis, sa ćeš tu? Mamë që ka tyre që i kujdesen për besimtarën në besimtarën e kohën, gjithë besimtarën e islam, e shumë. Ma bojnë gjatë gjënë pasha fersh me uruë Kurban Bajramin, bashkisë islame, mulla Reshatit, gjithë kolegve, gjithë besimtarëve islam, po gjithë shqiptarëve tonë dashur që e festojmë këtë fest, urime me fat, me dashuri, me gëzime për jetën tonë, edhe pse një jetë jo e lehtë me mundime, po prapë këto momente të festës na japin besim se do të shkojmë përpara me suksese më të mira. Pra urime me fat, mulla Reshat, urime me fat. Zoti ju falë.